sonte inshallah do të flasëm për atë se si Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shembull për të gjithë muslimanët. Gjithashtu edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se si e kanë ndjek Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Lidhur me këtë Allahu xhaleshanuhu në një ajet kuranor thot laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ila akhir al-aya. Me të vërtet në të dërguarin pra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ju keni shembullin më të bukur. Këtu nuk është e fjala vetëm në aspektin fetar, shembulli më i bukur, do më thanë vetëm në namaz ne Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të ndjekim, dhe se shembulli më i bukur është vetëm në aspektin e namazit apo ibadeteve të ndjekim Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Fjala këtu është se Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në të gjitha aspektet është shembulli më i bukur. Qoftë në aspektin shoqëror, politik, ekonomik, social, në të gjitha aspektet, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është shembulli më i mirë për ne. Po, lirisht mund të themi se kjo mund t'i përfshin edhe është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shembulli më i mirë edhe për jo besimtarët. Pasi që Allahu xhaleshanuhu në një ajet kuranor të gjithë e dini ata ajetin ku thot Allahu xhaleshanuhu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dhe ti o Muhammed nuk të kemi dërguar ti përveç se mëshirë për të gjithë njerëzimin. Pra jeta e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, veprat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, qëndrimet e pejgamberit alaihi wasallam, të gjitha ata janë shembull më i bukur për muslimanët dhe për të gjithë, lirisht mund të themi për të gjithë njerëzimin. Prandaj ne hasim që disa dietar, qofshin ato sociolog apo psikolog apo pa marr parasysh, që të ndjekin apo të dalen me rezultatet e tyre, me përfundimet e tyre që përputhen me ajetet dhe me hadithet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në hulumtimet që i bëjnë ata. Pra, në fillim, ta pasqyrojmë disa momente, të jetës së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se si Muhammedi alaihi wasallam ka qenë dhe është shembull për të gjithë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në të gjitha aspektet, si që e përmendëm, edhe në aspektin moral, ka qenë shembull. Madje edhe ata të cilët nuk e kanë dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk e kanë besuar, edhe ata e kanë marrë si shembull pejgamberin alayhisalatu wassalam. Ende Muhammedi alayhisalam pa më u bë pejgamber, Allahu xhaleshanuhu e ka përgatitur Muhammedin alayhisalam për një mesazh, të tillë. Për një mision nuk duhet them, po për një detyrë të tillë. Të gjithë e dini se kur arabët kishin rënë në konflikt, a Muhammedi alayhis salam ende nuk ishte i dërguar atëherë, kishin rënë në konflikt se gurin e zi të Qabës ku ta vendojnë. Edhe aq erdhë puna që sa që ata të përleshen mes veti fiset. Pse? Nderi i jet ati fis i cili e vendon gurin e zi në Qabe. Edhe prandaj ata nuk dishin se si ta zgjidhin. Por, kur Muhammedi edhe prun një vendim ata, ma në fund, thanë se ne do të përfundojmë në këtë mënyrë këtë gjë. Ai person i cili do të vinë në këtë drejtim nesër i pari, si të thotë ai, ashtu do të veprojmë ne. Kur vinë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.
kur e shohan se Muhamedi alayhis salam, atë çka thon, thon të gjithë jemi në pajtim dhe të kënaqur se vin Muhammed Emini, Muhamedi besnik. Do me thonë, edhe para pejgamberis, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shembull. Shembull ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra, shoqëria e merrin atë si besnik. Edhe të gjithë thanë, pa problem, si do të thotë ki, ne i nëmë dakord të gjithë. Muhamedi alaihi wasallam dha një propozim. Njeri i mençur, njeri do më thonë që se një cilësi prej cilësive të pejgamberis është që të jetë i mençur. Pejgamberi duhet të jetë talent. Muhamedi alaihi salam tha nuk ka problem. Mos zihi. Po si, ne të gjithë duam që të na jese nderi. Kush e ka vendu, do më thonë atë gurin e zi në qabe. Atër Muhamedi alaihi salam tha, ma sillni një çarshaf, një pëlhur. Edhe ato ja sollën. Muhamedi alaihi salam e kapi gurin, edhe e vendoi në atë çarshafin. Pastaj u tha, tani të gjithë ju që përfaqësoni fiset, të gjithë ju kap një çarshafin nga një hanë. Edhe të gjithë do të bani edhe do të vim ku duhet të vim në qabe. Të gjithë u habitin me një zgjidhje të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, edhe ishin të kënaqur me këta. Pra, Muhamedi sallallahu alajhi wasallam edhe para dërgesës së tij si pejgamber ka qenë shembull. Të mos flasëm se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe gjatë dërgesës ka qenë shembull, por tani më kur i vin dërgesa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të gjithë kanë edhe për obligim ta ndjekin Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Këtu është edhe dallimi. Një karakteristikë e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë se Muhamedi alaihi wasallam kur e ka thënë diçka, edhe atë e ka praktiku. Pra, kjo është një veçuri e Muhamedit alaihi wasallam. Asnjëherë nuk ka preferu diçka që ai vetë nuk e praktikon. Madje, atë gjë që ai e ka preferu, është mundu që detyrën më të rëndë ai ta kryejë. Ja, për shembull, në një rast Muhamedi sallallahu alaihi wasallam del me shokët e tij, edhe përqendrohen në një vend. Muhamedi alaihi wasallam thot, u andan detyrat shokëve të vet. Thot, ti do ta bësh këtë punë, ti këtë punë, ti këtë punë, se do të qëndrojnë në atë vendin, ndërsa unë do të shkoj të marrë drunë do të bajsh. A, o kupton? Muhamedi a.s. shka do të bëje? Për nga meri Allahut, detyren më të randë. Pra, Muhamedi a.s. prandaj është shembul. Shembul edhe në aspektin politik. Si kur për shembul dikush prej politikanve tonë të ishtë, prej udhëheqësve tonë, që ka do të thonë te? Ti do të bësh këtë punë, ti këtë punë, ti këtë punë, ndërsa unë do të rri këto. A nuk është e vërtet kjo? Kjo, mëse e vërtet është. A ndërsa Muhamedi a.s. të kundër të ne ka bo, detyren që është më e rëndë, atë ja ka dhonë vetës e vetë. A dhe, me të vërtet ka shku Muhamedi s.a.s. a dhe ka bajt dru. Ka bajt dru për Muhamedi s.a.s. A simbas aftësive që i ka pas diku që ka qenë ma i dobët, maso, i ka thonë të të rrishtë të zjarë i këtu, nuk do të lëvizish.